Nderuar shikues, me sopranon e njohur Imba Mula, lidhur me këtë lajm të hidhur, ajo ka njohur nga afër Nexhmi Pagarushën, do donim në fakt dy fjalë prej saj. Përshëndetje zonja Mula. Përshëndetje, dhe jam shumë emocionuar në pak lajmin e mora nga ju, dhe jam akoma në atë emocionin e momentit që nuk di ça të shpreh më përpara. Për një zonjë në ratë të parë, kaq të nderuar, po një artiste të madhe, një artiste që bëri histori në muzikën shqiptare, në kohë të vështira dhe dha atë guston e bukur të interpretimit të këngëve shqiptare me gjithë elokuencën që kishte ajo, me zërin, me interpretimin, me bukurinë e shpirtit, me bukurinë fizike, me elegancën e vetë. Unë kam pasur fatin që ta njohë kur kam qenë e vogël, dhe do thoja që ka shënuar në jetën time. Kam parë një grua të bukur pa ditur se ishte Nexhmi Pagarusha në Tiranë, dhe në momentin që e kam parë kam thënë, si ka mundësi që një grua kaq e bukur, mund të imagjinoni, kanë qenë vitet 70, të vi në Tiranë veshur kaq bukur, kaq ekstravagante, me flokë të kuqe, me qepik të gjatë, me molta të bukura, me sy shprehës. Dhe ngela si një vajzë e vogël, ngela përpara portretit të saj, duke parë dhe duke u magnitur. Të nesër me këtë zonjë të madhe e pash në skenë, dhe interpretimi i saj më ka lënë tamam. Prandaj është një nga ikonat që ka qenë shembull dhe për mua. Në momentin që unë u prezantova, mund ta imagjinoni, gjithmonë si një vajzë e vogël prezantova dhe kam ndjekur kudo. Më ka dashur shumë, e kam dashur shumë. E kam takuar vazhdimisht, jemi telefonuar. Kur ka qenë era e fundit që jeni takuar? Po, era fundit që jemi takuar, më thënë, mund të ketë më pak që një vit, dhe tani, duhet ashaj dhe vetën, se ndoshta, po ta dija që pas ka qenë, e së mua ka shumë, unë duhet kisha ta takonja, dhe më thënë, mos ishte kjo ndarje, këshu, ka që e vrasht, po, më vjen keq, po në vjetë të kohë them që, në të bje Pagarusha futet, do futet në legendat e artistve, në ato legenda që nuk e di krijohen, se duhet të krijohen, nuk krijohen artificialisht, po i krijohen kohë, i krijohen talenti, edhe i krijon personaliteti. Kështu që jetë të gjatë emrit, kujtimit Nexhmi Pagarushës. Zonja Mura, do doja diçka nga ju, një moment që keni patur bashkë me të madhen Pagarusha. Po, në fakt, ka qenë një moment shumë i bukur. Unë festoja, doja të bëja një koncert në Tiranë me rastin e 80 vjetorit të lindjes së babait tim, dhe doja që pikrisht Nexhmi Pagarusha të ishte në sallën e Teatrit të Operës dhe Baletit. Të gjithë më thanë që ajo shumë e smur dhe nuk vjen dot. Kam shkuar vetë në Prishtinë dhe i kam thënë, unë do doja që ti ishe në atë mbrëmje. Unë këtë mbrëmje ja kushtoj babait tim dhe e di që babai im ka qenë një nga miqtë tu më të mirë. Dhe ajo u çua, nuk e di ku i gjeti forcat, u çua, u ftoi, erdhi në Tiranë. Dhe unë bëra shoferën, do të thonë kemi udhëtuar bashkë dhe pasaj ajo ishte në skenë. Kjo ka qenë një nga kujtimet më të bukura të jetës time. E vlerësova shumë dhe thash çfarë force ka artisti. Do të thonë, forcën ia jep shpirti. Ajo ishte shumë e smurë, por shpirti i saj ishte shumë i madh dhe i tejkaloi gjithë ato problemet fizike. I qartë. Faleminderit zonja Mula që ndaç me ne këtë fjalë. Faleminderit ju, faleminderit.